Adrian, përshëndetje, mirëmëngjese. Mirëmëngjese. Mirë se erdha, faleminderit që jeni. Mirë se u gjeta. Të pyesim si anisë ditën sot? Oh, dy orë gjumë. Që më quarë dhe të nuk e mojë me më prej kur jëmë konë gjimnazë. Më t'i ku. Apo, gjithë si. Pas kanë rikësi nostalgji. E gjithë e forësën ja ku je këtu në studio, pas një momenti shumë viral që u bëm këtë vikend, apo jo? Po, po, po. Me Kryeministrin Albin Kurti, si ndodhi e gjitha, në shpjegoh pak, si u takove? Ishte rastësisht, isha në shesh aty, ishte diçka të mbojt një gard për CSGO, për një loj, video lojra e kështu. Edhe rastësisht u takova me disa shok, erdhe Albin Kurti për me i vizitu ata. Ndërkohë dikush prej tyre më njofte dhe vend tha dënë me performu diçka për kryeministrin. Thash, okej, okay, po. Po para asoj video i kemi bodhe një 2 ose 3 tjera truqe, po nuk kemi bo video, kemi arru me bo video, jënë hutu shok të me për me bo video. Në duke të ato ju më presionun më te për po, se ty. Po, zakonisht gjithë që ashtu është. Edhe në herën e tretë, kur vendosë me bo dhe një pak më, më tronë, me thonë, pak më të komplikume, atëherë i thasha, e bojnë anë i video, po dhe video ka qenë amatore, jo shumë e mirë kështu, edhe veç vendosë me bo video. Po kuptohet në këtë raste, si që le themi janë hutu shok të tu, edhe tjerët kanë qënë kurios të shojnë, kështu që edhe video ja falet. Si ishte ti bësh këtë truqe për kryeministrin e vendit? Ka rastisë në njerë për nëjë figurë kështu të rëndësishme po, tante? Po, ma shumë VIP kështu këngëtorë, ose për këngëtorë për kështu shumë shpesh, më së tam gati gjdo natë në për lokale, në për kështu në për vendet ndryshme. Për lojtarët kombëtarës, çdo herë gati që vinë këtu në Emerald, edhe për shumë tjerë, po kështu për fytyra, s'po di që më thonë, kërë u takova me zotin kryeministrin, më dok shumë pak më ndryshe. Edhe truqe që i kom bo para kësaj që është gjiru, kanë qenë diçka me matematikë, me probabilitete, kështu edhe e disha që kryeministri është shumë i mirë me numra, dhe isha i bindu dhe isha diçka ka me zbulu, po në fakt asë një nuk ishke idejnë më të vogël, bilëm thanë, nuk e kam idejnë më të pak, se qka ke mujtë me bo. Edhe pak ma ndryshë u konë, kër e takova, ke shumë pak, unë isha pak, po prap isha konfident shumë punën të amë. E, këpëte, edhe ka dalë rezultati pas taj shumë mirë. Tha ndo një gjë aty, si ka komuniku, ta mbrit me komuniku? Po, komuniku më ku i ke mësu, a u konë shtirë për me i mësu, fakti që nuk ka shumë njerëz që i performojnë këto, jo veç në Kosovë, po dhe kështo jashtë Kosovës, dë bërë ma të veçantë, e kuptan kështo. Po, aty pëlqej që jam edhe orator, kështu, nuk është që isha vetëm të e performu trikën për ta, po isha edhe të e spjegu që ka është të bo, po në fakt fundi ndodhë ke kejt diqka tjetër, jo ajo që aje pret, ke ndodhë ke krejt diqka out prej asoj që ishke pritur. Po, ka shtysën prej kryeministrit e ki marë. Po, po. Prej gjithë atyre VIP-ve, kështu, po e përfundon misionin me kryeministrin. Po, për mu ke kulme. Se po të merë në kabinet, në kabinet në qeveritarë. Ka nevoj për mu, për tham. Ka nevoj për mu, dikush e po që kishë komentu këto shtesa që u bom për 100 euro. Kishë komentu, tha u dosh me të marë ty, me a bukështu me i bo 200 euro shtesa. Me i bo 200 euro, këshu që edhe kjo mundodhë. Patë shumë komente epike. Jam bërë shumë virale, gjithan dhe TikTok, Facebook, Instagram. Video në TikTok, asë që e kom postu unë. Ajo konë bile video që u shpërndoj kina për gazeta, kështu u konë video e shokut tem. E përshëndes Florianin. Ajo konë video e tipo... Që i ranë minë të ata gjiroje. Ishim të shku dikun edhe më tha po e postoj në TikTok. Edhe tha shok e jajt veç postoj edhe... Kur më rritëm ishke një orë distanca prej ku kishë me shku, tha o sa shumë tha u bo viral, e kështu e vrejsh atë marë njerës të më shkru. Edhe mas nej, haj thash po e postoj dhe më, po e kom postu ashtu pa mendi, jo me nëjë qëllim të ndrejtë. Edhe në këtë as ka qenë edhe një formë më mirë, shumë e mirë në fakt promovimi. Po, nuk e pita që kam e kom kaq virale, se kom gjerë video me plotë, kom gjerë video me këngëtar, ose me lojtar në herë, ose story, ose kështu ka qenë, me thonë virale, ose ka qenë brenda një ore, dy, më kanë shkru njerëz, ja ku më këthy, por kjo ishte prostova në 10:11 mbrëmje unë personalisht. Kër u qova në mëngjes, jemi nga këtë televizion, jemi nga këtë televizion, jemi të fashtë qa u bo, të bëjim Facebook, ose kështu nga përgjete sociale i posh plët, të shkru për tash. Mirë që ka bërë. Këtë jo dhe pas këtë mbushur me intervista, për pësaj. Nuk e di, a do nga me shku në krejt, po.
Në cika këtu të ne je edhe na vjen mirë për këtë gjë. Komente si që the ka patur shumë, shqiptarët din të jenë shumë kreativ në komente dhe shumë epike, edhe pse një gjysma janë kështu negative, por e ato negative ka lidhë dhe dhe vetë. Nuk ka posë sa ere shumë negative, se njerëzit e dojnë Albin Kurtin e tashtë e shalon atë, ndëshme dhe më. Që u bon një kombinim perfekt. Si që thame dhe në fillim shpesht kemi parë edhe në për studio televizive, por edhe në për vende publika apo mbrëmje me shumë personajit njohur. A ke lëndo një pa ja bërë të trikët, dhe stilin e kem plan? Aj, nuk e di, kam betë në shtana e kush, po besëm që shumicës më ka ro. Pak të nëherë kër kanë qena për televizion e fëtum, jë më konë ose i fëtum e dhonë ose në ka ro me u po. Mas një kohë e kom performu në për lokalet që të edhe e dinë se jemi taku njëherë në njëtin lokal kër në kam qenë të performu. E njëti sa në shtu ndodhe dhe tash, adin kur dalin e për lokal ose kështo, gjithë qysh kam i ra me u pa me mu. Kurse për te kontarja Kosovës ka qenë ketë me ndryshe, aty e kom njofë dikon prej fëminijës. Edhe njëherë asështë kom shku për me performu diqka aty, edhe mas ne i ka ndodhë gjithë muna. U përsëri gjithë mund kur ka në orë, ka ndosh me posen e tjera, ose më kanë ftu në darë ka private kur kanë qenë kështo. Po, jam doko që shumicës prej ftyrave që jenë në për televizion e kështu ka që jam doko një numëri madhë, një numëri për që dërushëm që i kam po stanet e mirë. Me cilë ke kalu më mirë? Për cilëve ke pas komente më të mira? Gëmë komente që më kam pëlqy shumë, ke kjo e zëtë kjo ministë më pëlqaj te i për shumë se di ke me vlerësu me një fjallë. Në fakt, unë e prita kur të përfëndoj trikon veç ka me më këshyre dhe veç ka me ejtë, se kuptan? Po, nuk e ashtu, adin i interesoj këtë diqka, po edhe prej reagimet më të mira i marrë prej lojtarve, kur shkoj. Jënë reagimet më të top, ata do me thonë, eskalojnë komplet. Po. Reagimet tjera të mira kanë qenë edhe në për lokale, si kur atëherë qenë apo. Po, kështu, komentet të mira e marrë edhe prej artista, prej këngëtarve, ka ra Ledrit, Lumit, MC Kreshët, që ty në kënë. Ti që ke shok me gjithë e stradën. Aty. Ne të di si gjithë e mi taku me një nga lokalet e natës të në Prishtinë, edhe unë i kam thëmë prea tërë që a do vishë në studio, edhe i aku jemi. Rovë të Albin Kurti në këtë rrasë. Një vetë ka kalu për e tërë. Mirë, a i ke marrë letrat që të në përshë? Po e ke armën, Adrian. Ka armët e të në gjithë. A është e vështirë në për këto mbrëmit, përshem në për këto lokalet e natës që të futesh? Jo, kërë është sikur warm-up të shku neja, nuk është shumë e vështirë se jo njëzit e qejta dhe vetë sa ka në ordë, nuk është fërë problem. Po mas një kohë e kërë ja nisim me halume një situatë jetër me pi pak, atër va mirëve që më shenjë letrat që më ka ndodhë në ditë dikush e ka throjnë, e ka gjujt një letrë të në nëjë, edhe shtë në gjejshë a kërkurën. Krejt, naja, ka shku të e lipër në qërë një letrë. Janë shumë drëndësishme me të hubë një letrë? I ki letra dhe njëjta me cilat? Do për e ty në jënë tjeshta. Parësuja pëse bëj shumë as ty në është që i këm posë dhurat. I këm posë dhurat për i djori të ogjës të amë që më ka vëzikë dhe i ru i krejt. Me të thonë drejtë në këm ble letra dhe në dërko mas nej, po nuk është që i përdori shumë. Jënë letrat këto që i shef tash, jënë letrat qysh para 8 vitëve që këm përfërmu me to. I ruj shumë, na i parë edhe nuk i ruj, po kam edhe shumë paqelju nga që i këm posë prej atëherit dhurallë. Pra këtë janë kujtim që i mbanë fort. Po, edhe pra nuk edhe ndorë, se njerëzit e din kërë më shonë të botrika, e din që momentin që e marrë në letë për me, shumë pak ja vëllon ndorë, se tut nga që i prishnë edhe, edhe shumë i rrigati, ma shumë letë ose telefonit. O, zotë, ti dhe më thërë, kështë arma jote më e fortë dhe pikërisht, po sulë në të vogël në për të mbrëmja, apo jo, janë qëtë? Jo, minit sulë, po ka posë dështë në herë që dikush ja ka morë menja, ja ka morë menja, jo, asë njerë. Nuk ka patë? Jo, mendoj që njerëzë që dole në për neja presin gjithë shka dhe nuk besoj që është në entertainment maj mirë se që kjo për momentër. Është një entertainment shumë i mirë, deri sot nuk është dikush që më ka thonë në qaj e të bo, se largo, se shlua. Pra, dhe njerëzit janë duke shiju, apo jo? Po, kanë qef me patë. Po, ja ka morë menja që është të kuptu diqka, edhe mundu me kap letrat ose me bo diqka, kuptam, po automatikisht e këm ndru në i fartrike, ja këm shtu një pjesë që
ju ka duk vetja shumë dëm, po ashtu apo kupton? Dhe mas një ka thonë, okej, okay, moj leta se, në bëjtu. Se kam për këtë po. A fiton për e kësaj, a mund fitohet për e tyre? Fillimisht nuk kom fitu heq, mas një po, jo edhe atë shumë. E, në fakt, me ta thonë kështu ma buk falisht, jo sa duhet me fitu, po të e pas parasysh që vetë sa kam fillu senet me ec, edhe jëm të e pru, mos të thonë po, për herë të parë jëm të e pru në për lokale që sen ose kështu, ka fillu me ec, po nuk është ku me ditë sa atë sa duhet, e kuptan? Mundet edhe më tepër. Po, tu e marë parasysh me njerës që një në për shtetet tjera që performojnë në për geks, në për lokale, në për kështu, sa fitojnë, nuk është aq fitim prurse, për momentin, po kur nuk i dihet. Po, e ke mendu jashtë me shku? E, ku mendu edhe jashtë me shku. E, po normal, njerë duhet me udhëtu vetë sa me i po dosene, po kështu edhe kemi bisedu me disa njerës që kanë, si me thonë, pubs, kanë lokale në për shtetet tjera, edhe pse jo, me e provu një herë me e këshyrë, po zakonisht njerëzit që kanë dalë jashtë shtetit shumë ju ka ro me po kështu entertainment, edhe e dinë si qyshërt, po. Si funksionan. Po, se kur të frodhë një diqka e tilë. Ta shë ke shok edhe kryeministrin, kështu që. Po, ta shë plus. Për vizën se ke problem. Po, është plus shumë i madhë, është plus të i për i madhë. Mirë, ne jemi shumë gati për në futuar me këto trikat e tua. A që omi në këma duhet jemi ati? Jo, pa merak, mirë jene për mu. Ok. Unë kome performu mas pare një trik që atë dit nuk e kom bo për kryeministrin, po nuk e kemi gjiru. Ka të bëj pak me matematikë. Na, pesë që e kemi posë matematikë. Pa me rakësat, matematika është shumë e thjeshtë. Kjo është matematikë shumë e thjeshtë. E keni parasysh letrat që janë, do me thënë letrat që është lujna gjithmonë. Pa. Për para, jënë të kuqe dhe të zeta. Pa. Zgjadhe një në ngjyrë, të kuqe apo zeta. Mas pari, po e tregoj që pako është të mbyllën, apo? Edhe po e lojmë këtu në dorë tamë, okej, që shto po e mbaj. Zez, okej? Tashtë, zezat, ngjyra zez para, është me fletë, apo, edhe me atë lullën kështu. Cilin për do me e zgjë? Lullën kështu. Në regullë, dhe më thonë lullë, okej? Okay? Lullë. Mendoje një letër me lullë? Po. A e mendoje një veç, mos tjetë king, mos tjetë krali, se e mendojnë krejt gati, nëse e ke pas mene? A e ke mendu një? Okej. Okay. Pashtë thuje, cilin letër e ke mendu? Pako është të mbyllu, ndorë të tamë. Dyshen? Dyshen me lullë, po? Po. On po të afroj mundësin me ndru nëse ta. Po shkoj me dyshen. Po shkoj me dyshen me lullë, okej? Okay? Tash, po du mja u kalëzun i para shikem. Para se me orë këto, një pako e ka vetëm një dysh me lullë, po? Dhe i ka 52 letra tjera. Para se me orë këto, pa e këshyrë heq, me sy më shelë, e ku marë vesh një letër edhe ku më këthy prapë. Edhe ku më lënë krejtë marë. Po shancat për me konë dysh me lullë qaj e letër janë një thyje për 52, është shifër shumë e vogël aja, po. Po në këmë bojë, këmë këthy një letër prapë. Edhe pako ke kejtë mbyllë në krejtë kona, po. Nëse këmë këthy letër në adekuate, për herë të parë, po i ka gjithë gjitha letrat, janë gjitha marë, përvesh një letrës që është prapë, po shef? Po. Ok, a mere hape? Mos ja fut! E pasa që lutë me thona, po? Uej! Bravo! Kjo kon trika e parë që e kom bo për kryeministrin, se disha që është shumë i mirë me numra dhe thash, ndoshta diçka ka me zbulu. O, zoti ma, që, njërës, ja. Mërë si e ndrovë. Ata japë ku letën tim t'in... E pas një kësi komente, atë dhe me atë që rrugën me dy fishu. O, zoti madhë. E, shumë e fort. Hajde të bujna një tjetër nëse të ne. Se që ka qepë kjo. Po, kështu me të thonë drejtë, është tri kjo shumë e letë për mu performu kjo, bile bash rëzikova, se si do më tash është emisioni live, edhe ka mujtë me më rëziku shumë. Apo, okej. Ti i shofim pasen në gjirim. Kjo e për në dhe ma interesante. Kjo e për në dhe ma interesante. Nuk mund është me zbëllu di qëka në tërë. E për normal, unë. Prove e letrat. Po ja bëjnë një, po. Po ja bëjnë një, për ata që morin vesh në truqe, është shumë e letë. Po unë prapo e bëjnë, okej? Hajde. Ne të dismarim vishë. Fillimisht, po i tregoj që gjitha letrat jënë të kaltërta. Apo? Apo mundin me i po, jënë gjitha letrat e kaltërta. Bravo, edhe jënë gjitha letrat e ndryshme, apo shifni? Po.
e keni 52 mundësi për me zgjedhë një letër. Okay? Apo e merë një letër dikon që më po vite jo, edhe mos ma të rego mu, të rego e gjithë, ku do që ti donë. Okay. Unë po këthejnë akështu, shefin e jo krejt, a e keni po? E pa më gjitha, e pa kamera? A është mirë të kamera? Po. Ndeku? Okay, okay. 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 Unë po e marë ashtu prapë që është. Qa? Edhe po e lumë bi tjerat. Okay. Edhe ku me i morë gjitha letrat kështu, edhe ku me fut mes me një fjo letrën tënde. Okay. Tash ku me i hopë për ty kështu, edhe të regom nëse dikun po e shë letrën tënde. E pash. A e po dikun? E pash. Nuk e tamon mes besoj, apo? Ishte dikun atë këtu, apo? Tash, kjo pjesa këtu, kjo pjesa këtu është e fort, apo? Na i mbon letrat. Tash, letra jo të kenë mesin e letrat tjera, unë po e largoj vetëm pak gotën kështu, edhe shife. Me veti, e kam një small diçka. Është kjo. Veç është small version. A po shohni? Po, është një kse, nuk e di ç'u quhet në gjuhën shqipe kjo tamam. Një gjë për të ashtu të banjë. Po, të banjë, po. Edhe kjo, kjo kop gjëra, po, kjo kop gjëra. Kur ti e bën kështu, kjo ngjitet, e kupton? Tash, letra jote është në mesin e letrave të tjera. Po. Nëse mundet kamera më po ashtu, unë kam i marr me këtë. Me jam shu kështu në bë, edhe so letra ti kopë kjo? Munësh me nga kalzu cila ka qenë letra jute? Pesa me lullë. Okej, okay, shefe. Një, dë... Tu ba pra, është ndo këtu, apo? Ti the, pesa me lullë. Hape. Shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë, Ardi e kuptum. Okej, ti definitivisht duhet vishë në shpi se kam do të gjeja ti regullën me magji. Maler ta të regullë vetëm edhe një kështu shumë shpejt. O, zëtë. Po të gjeja shumë shpejt. Pa të jemi këtu. Edhe 2 minuta e kemi kompën se e krynë. 2 minuta. Okej, po e bëj një shumë thjesht. Hajde. Që kur gati nuk e bëj. Edhe pse është shumë random drek. A e bëjna me ty? Po. Apo vjen që të pro? Po, pa tjetër. Okej. Fillimisht po ti të regoj letra që janë gjitha zeza këto. Edhe gjitha ndryshme. Merë një letër ku do që ti dënë. Tregoma dhe mu kësa jere, pa problem. Êshtë tejta me diamanta, po? Po shef, edhe unë kom e marrë dhe kom e fut dikon për avërsisht mes. Okej. Kom e bu një përzirje kështu. Edhe përzirja e fundit ka me qenë kjo kështu. Po shef, po me këtë përzirje në fundit gjithë mund e kontrolloj letërën tonde. Bëja kështu? A, të shte kja, po. Tash, mbaj e dorën të shtu. Perfekt. Edhe unë kom e marrë këtë letrën dhe me lonë vetëm pak në dorën tënde. Edhe kom e marrë një letër tjetër. Që në këtë rast të është gjokeri. Nësë me marrë gjokerin dhe veqa bëjë kështu, bëhë tëjtë e këto është gjokeri. Oj, no! Wow! Oj, no, që ndodhi! Shumë interesante. Dil prej studio se ti që ke malku. Për një moment në doma se jam të batri këna marrë. Ja, se e kum planifiku për me e bu këtë tri. Oke, ta marrim veftën prej kësaj, falimderit shumë ti se na shokove me më gjithë. Falimderit ti. Falimderit edhe urem më të mirat për ty edhe sa më të i përpare dhe fitime. Falimderit mirë. Nga këto magjia e trika kështu, shkojmë marketing edhe shkojmë pak lajmet në orën 8 edhe këtë jemi pasen në vazhdim.